Çumani, cili foli për herë të parë për idenë një Evrope të bashkuar. Evrope në cila nuk do të ishte më një kontinent i shkatruar nga luftrat dhe rivalitetet, por një projekt politik i paqes, prosperitetit dhe liris. Dita Evropës shënohet edhe në Kosovë, ndonë se nuk është fare pjesë e bashkimit evropian. Si do qofë njohës të proceseve evropiane nuk e shohin të domosdoshme që kjo dit të shënohet si fest zyrtare. Me që sot është 9 maj, dita Evropës, kjo ditë e cila kujtohet edhe në Kosovë, edhe pse Kosova dhe disa shtetet të tjera nuk janë pjesë e bashkimit evropian. Megjithatë, për të kuptuar më shumë për rëndësinë e kësaj dite dhe për rëndësinë që ka kjo ditë lidhur me Kosovën, këtu pranë mie kam njohësin e politikave të bashkimit evropian Elbasan Osmani. Atëherë i nderuar, a mund të na tregoni për rëndësinë e kësaj dite? Dita Evropës realisht buron që nga themelimi bashkimit evropian dhe festohet në gjitha shtetet e bashkimit evropian. Rrjedhimisht vjen nga deklarata Shuman me që rast është kriju edhe bashkimi evropian. Është një ditë më shumë simbolike. Venet e bashkimit evropian, do më thonë, për gjatë kësoj dite realizojnë aktivitete simbolike për çështet ndryshme, varsisht prej kategorisë të tyre, organizatat e ndryshme, forumet e trinjve dhe gjithë ato aktarë, do më thonë, që bëjnë politika brenda shteteve të cilat janë pjesë e bashkimit evropian, realizojnë aktivitete simbolike, por që karakteri është festimi i ditës Evropës. Po si pas që është fakti që në Kosovë është ditë pushimi në shtetet që janë pjesë e bashkimit evropian punohet, si mendon ju a do duaj edhe në Kosovë që të punoj në këtë ditë? Kjo ditë në vendet të ndryshme, do më thonë, festohet në mënyrat të ndryshme. Normalisht në Republikën e Kosovës kjo është përcaktu me kalendarin e festave, pra është diçka që buron prej kushtetutës Republikës, por që nështëta nuk do tishte shumë e domosdoshme që të festohet ose të pushohet një ditë, duke marë parasysh që me një pjesë të madhe të vendeve të cilat janë edhe pjesë e bashkimit evropian, është ditë pune, por që nuk ka diçka të keqe edhe të festohet, sepse aspirata tona janë që të integrohemi në bashkimin evropian dhe të parafrohemi sa më shumë me, do më thonë, çështjet pranë tyre, do më thonë, të në aspektin moral të bëjmë hapa të cilat të regojnë që ne jemi të gatshëm dhe ne kemi vullnetin që të integrohemi brenda kësoj organizate. Po cilë është mendimi juaj lidhur me ambicjet e Kosovës, lidhur me Këshillin Evropian? Faktikisht, Kosova ka kalu fazën e para fundit për antarësim me Këshillin e Evropës. Normalisht me datën 17 është edhe takimi i Komitetit të Ministrave, me që rast do të thotë është edhe hopi vendimtar që të dihet se apo antarësohemi këtë vit, do më thonë apo do të mbetet çështja për vitin tjetër, sepse ky takim mbahet një herë në vit, po shpresojmë që nga dishmëria vendeve të cilat janë pjesë e Këshillit Evropës kësaj here është më e madhe dhe një le të themi të tregojnë një lloj zemërgjërsie për Republikën e Kosovës, në mënyrë që më tutje, domethënë ne si shtet të shfrytëzojmë edhe instancat si që është gjykata për të drejtat e njeriut dhe institucione të tjera, por normalisht kjo varet edhe prej çështjeve politike. Momentumin e muajve të fundit, do të thotë, nuk e kemi pasur në njërën më të mirë të mundshme, sepse e dim që kemi pasur dhe sankcione për bashkimit evropian, por që po shpresoj që nuk do të ndikojnë dhe motivi atyre vendeve të cilat janë pjesë e Këshillit Evropës, do tjetë që për t'i dhënë dritën e gjelbërt Republikës Kosovës dhe të antarësomin në Këshillit Evropës. Përsa i përket liberalizimit të vizave, ju si njësi këtyre qështjeve, a mund të themin se Kosova është duke punuar mirë drejtë rrugës për të bashkimi evropian të themi? Ne ditë më parë, do më thonë, kemi marë edhe realisht me një janar është hopë, do më thonë, edhe qështja vizave për qytetarët e Republikës Kosovës. Kjo është një qështje për cilën, do më thonë, është punu gjatë, nuk është një moment, është një proces i cili ka qenë istërzgjatur, ka posë
ka pasur domethënë kriteret të cilat në vazhdimsi janë shtu, nuk kanë qenë ato kriteret që kanë qenë fillestare, por që në proces e sipër që normalisht e kemi konsideruar edhe si të padrejt si proces, por që domethënë me një moment edhe kemi marrë këtë të drejtë tonën të vonuar. Nikosisht për çështjen e antarësimit në Bashkimin Evropian, domethënë procesi është duke çalu, mund të themi pak co, domethënë nuk jemi momentalisht në koherencë me kriteret e Bashkimit Evropian. Kemi pas rastin e domethënë sankcionimit, por nikosisht edhe atyre ngjarjeve të cilat jemi dëshmitarë edhe të fundit të vitit. Por që po besoj që me një gatishmëri më të madhe të spektrit politik, do të fokusohemi më shumë në çështjen e integrimit, sepse është një rrugë shumë e gjatë dhe e vështirë, por që qytetarët ndoshta nuk e kanë të ditur këtë pjesë, por është një proces që fatkeqësisht besoj që do të zgjatë.